Kryeministri Rama ndodhet në New York dhe prandaj ka dërguar disa fotografi, mes të cilave bie në sy fotoja ku ai tokmet shoqen ka dalë me çiftin Trump. Një foto e tillë është pas një domethënie në fakt. S'ka gjë se është një dëshirë për të kuptuar, për të pozuar me Trumpin. E kanë shumë krye qeveritarë këtë dëshirë. Dhe Trumpi nuk u aprish, sepse nuk i kushton asgjë. E shumta i duhet bëj një sforcim për të buzqeshur. Dhe i duhet harxhoj 20 sekonda për një foto. Thuhet edhe që paguhet për të bërë një foto me të. Kështu që nuk duhet të përjashtojmë rastin që Rama të ketë paguar për atë foto. Herë të tjera kështu ka ndodhur. Bashës në foton e fundit që bëri me Trumpin ishte dashur të paguaj. Nuk është se paguhet Trumpi, të kuptohemi. Paguhen lobistët që bëjnë të mundur këtë foto. Ata paguhen më shumë kur bëjnë të mundur takime. Por takime Trumpin nuk ka patur. Rama e shiti foton si një takim të tij me Trumpin, megjithatë. Madje e përshkruaj ti këtë takim. Patëm një bisedë të shkurtër, por të këndshme e të mjaftueshme për të kuptuar se marrëdhëniet janë të shkëlqyera, tha Rama. Por çfarë u bisedua në takim të shkurtër? Rama nuk na dha detaje, por na tha sidoqoftë Trumpi i paska thënë që Albania is doing pretty good. Po tjetër, çfarë mund të jetë bizeduar? Sepse në një bisedë të shkurtër duhet të jetë bizeduar, më shumë se sa kaq. Ndryshe nuk i bie që të ketë qenë bisedë. Përkundrazi, i bie të ketë qenë një atjetim i thjeshtë. Nëse ne i themi njëri tjetër në rrugë apo në një hol apo në korridor, ç'kemi? Kjo nuk quhet bisedë, kjo quhet një atjetim. Dhe është kjo që i ka ndodhur Ramës në New York. I ka thënë një atjeta Trumpit, teksa kanë qenë gati për të dalë në fotografi, dhe Trumpi ja ka kthyer. Një atjeta i ka thënë ai. E ndërkohë që fotografi mund të jetë vonuar ca sekonda, për të vrarë heshtjen, Trumpi mund t'i ka të thënë që Shqipëria po ecën mirë. Ka qenë një frazë mirësjellje, kaq, asgjë më shumë. Prandaj zhurma me takim të Ramës me Trumpin është e rreme, dhe burimi i kësaj zhurme është Rama vet. Ai duhet të kishte kursyer këtë fake news. Fotografia është e vërtet, ndërsa takimi është gënjeshtër. Por as fotografia nuk përbën lajm, sepse të gjithë e dim se si dhe përse bëhen fotografi të tilla. E prandaj as atë fotografi nuk ka pse ta dërgoj si sukses të vizitës në OKB. Është thjesht një fotografi, e cila do t'i vlejë Ramës për ta futur në një kornizë, për ta varur në shtëpi apo në zyrë. Vlerë tjetër ajo fotografi nuk ka. Ky ishte monologu im për sonte. Dhe tani, le të fillojmë.